Meritoni dhe Gazi, duke shpërndar komente negative, flasin keq për Julin në ambientin e shtëpisë. Ata shprehen se Juli nuk është një njeri I mirë dhe se ai duhet të eliminohet nga shtëpia për të mbrojtur harmoninë dhe qetësinë. Kjo shpifje dhe demonizimi personazhit të Julit shkakton një atmosferë tensioni dhe rivaliteti mes banorëve. Megjithatë, Meritoni vazhdon të shprehë dyshimet e tij në lidhje me Gazi, duke hedhur dyshime se ai mund të jetë ai që po fton në konflikt Julin. Në një tentativë për të qartësuar situatën, Meritoni insiston se Juli është djali I keq dhe pothuajse përfshihet në një shell me Gazin. Ky zhvillim I ngjarjeve shton një dimension të ri në marrëdhëniet mes personazheve. Duke thelluar konfliktet dhe duke e bërë skenën më intriguese për teleshikuesit, kjo ngjarje shpalos një sër dyshimesh dhe konfliktesh në shtëpi, duke krijuar një narrativ që do të vazhdojë të zbulojë aspekte të reja të karaktereve dhe marrëdhënieve mes tyre në rrjedhën e programit.